Për herë të parë, Banka e Shqipërisë ka marrë një vendim ekstrem duke pezulluar pagesën e kosteve të kredive për të gjithë kredimarësit në sistemin bankar dhe jo bankar. Vendimi është marrë këtë të njëjtën nga Këshilli Mbikëqyrës i Bankës Qendrore, i cili vjen në një situatë jo normale në të cilën është përfshirë i gjithë vendi, si pasojë e virusit COVID-19. Vendimi ende nuk është zbardhur, por zyrtarisht institucioni më i lartë monetar njofton se ka urdhëruar bankat e nivelit të dytë të ndërpresin pagesat e kredive për periudhën mars, prill dhe maj. Bëhet fjalë për të gjitha llojet e kredive, si për bizneset edhe për individët, të cilët kanë marrë hua në banka apo edhe në institucionet e tjera financiare. Kjo mas pritet të lehtësoj sado pak kredimarësit nga pagesat për shkak edhe të paralizës së shërbimeve në sportele në të gjitha institucionet publike dhe private. Kjo lëvizje e Bankës së Shqipërisë vjen në të njëjtën linjë edhe me vendin fshinj Italinë, ku qeveria Conte pezulloi kredit për të njëjtën arsye.